Çeşkami. Çe. Kuyur Abdullah. Çe. Aya mi ya çeşkami? Çeşkami yeti. Mir falan, te çeşkami. Aya mir. Mir falan. Vallahi keşe baba. Kocan zon niyeyit. Çavvan işin seni. Mir falan, mir. Mir pa vebor. Ha, va, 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 va. Divne viteri herz ko. Jome da bun. Çes, çes. Büka? Bük. Başka. Misi zonla. Ya mel zon, mel zon, mel zon, mel zon. Çekiz. Ate çes vim. Kast, kast, kast. Pada, pa, mel zon, pada. Pasha zëtin o letës unë e nuk kam. Zëti i malë unë e nuk kam. Skia? Dhe që a di ku shko? Ku është, bre? Zeneli ko. Po, aj nuk ta je papore. Qysh? S'ta je papore, aj i e thët s'ti je papore. Jo, ma sa. Ma qorë s'ko. A ja? Pasha zëtin po. Po nga letë. Ha? A këshëm kë ka qitash. Po? Mere këllicën teme. Po shë. Gësën të merja dë. Po, pasha zëtin. Qire më Po, po, shë zëtën, shumë farë me shukë jam. Që shtu a këshëmë, ma këshëmë ka pak. Po, dhe për gjonga, për gjonga. Rëndëm za të jetë bërë e thëmë. Me në shukë që shtu, hajtë sa për gjonga. Hajtë, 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 letë. Koj, ko. Ko, ko, hajtë, etë. Ko, valohë. Shka më marrë kjo këllisë këtë? Letë? Qysh të kama, e mija, qa bërë? Qa bërë? Qysh jemë? Mija, bërë me këtë kërë? Qysh jemë? Mija, bërë me këtë kërë? Mija, qysh jemë? E mija? Bërë me allohë, mija, shku qonëve pak, përsh, të kësë da, me sa me lëshu përsh. Qysh jetë, e mirë? Ka është edhe vjetër për të qëtonë? Po, për tjetër, që se unë, që sa në gjoja më. Qërë? Ja, që, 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 të kezë, të kezë. Letë, ha? Qërë, pasha zëtën ti e ti që të kam jara. Po. Edhe va, lohi shpirtin e ja për ty, e di që ja e ka është nuk ha. Po, dhe, po, falë në shumë. Qërë, se hajnë, veç, ka dole, ku pashkë? Ja, që të zonë? Ka dole, letë, ka dole, se pasha zëtën. Pas që ashtu kjo pun nuk shkon? Nuk e hojnë zonë, këta me lëshu, me lëshu për! Letë se di që se honë vështi, e di që pasha zote, li kom pun pak ngusht, li kom dë burgje, valo, i më ta falës mujnë? Me pak usua? Që ta në ta jatë krejtë që ta që tje? Me pore? Ja, ja, me pore po. Po, me pa më ta falës mujnë. Jo me hongër zonë, jo me hongër, me shtu përsh! Me ti po së të dhonë pa pore, burë, së të dhonë. Ja ka edhe unë pse dhe? Po së mujë që ashtu se edhe unë i këmë. Po, të adreti, po së mujë, pre, që të so. Qërë e letë shë përsta. Së mujë, ha. Kadal, kadal, kadal. Ha, pe merë krejtë që ta, po. Po, ali, ali, ali. Qërë, për ty. Po. Se me konë që tërkush. Po. Pasha zëtër në 300 ojra, ty mi dhe kësha dhonë, a ty, për 100. Vemë. 300 ojra që tu? Po, dhe, se? Mobre? Po, vëllaj, ti përmishtru që unë. Për gjodhë është me shumë, me shumë, për është me omër! Jo, ani, ani, pedia, e ki për gjodhë, shka jenë 300 euro mi e ushtru gjodhët këtë kashtën e thotë është e mire. 300 euro? Po. Ti ko ke po dollë, vërët? Ti ko ke po dollë? Po për 300 euro isha i sëngjera, vërët? Sëngjera isha i lëpë, vërët? Po dollë, vërët, hajë, vërët! Pa, zële!